horoskopi për ditën e sotme. Dashi, do të ndjeni nevojën për të ndaluar pak dhe për të kthyer edhe një herë vështrimin prapa. Kini kujdes dhe mos harroni disa sinjale të rëndësishme. Demi, është momenti që të largoheni nga shtëpia për të kuptuar se si po shkojnë në të vërtetë gjërat. Një vështrim më i kujdesshëm do t'ju bëjë të gjeni një zgjidhje të përshtatshme. Binjakët, në ambientet e punës shfaquni sa më të gëzuar dhe të tjerët do të besojnë se jeni zbavitur vërtet. Ndonjëherë imazhi është shumë më i rëndësishëm se sa thelbi. Gaforia, dikush që e njihni të mirë dhe që nuk e shikoni prej kohësh do të rishfaqet krejt papritmas. Mund të pushtoheni nga një emocion i çuditshëm. Luani, do të pushtoheni nga disa probleme në duke të thjeshta, por që në fakt si janë shumë të qarta. Mos lejoni të shpëtojnë disa detaje të rëndësishme. Virgjëresha, jeta familjare do të kërkoj shumë më tepër vëmendje se sa zakonisht dhe do të keni nevojë për më tepër kohë për të përmbushur gjithë detyrimet tuaja. Peshorja, mos i ngatroni faktet me hamendjet tuaja. Nëse në këtë moment nuk jeni të sigurt për rrugën që duhet të merrni, më mirë mos merrni vendime. Akrepi, gjatë kësaj dite pozitive do të keni mundësi të bëni çdo doni dhe si të doni. Dikush mund të bëhet ziliqar për suksesin tuaj, por kjo është e parrezikshme. Shigjetari, është një ditë e shkëlqyer për të sqaruar disa çështje biznesi me bashkëpunëtorët tuaj dhe për t'u siguruar se marrëveshjet e bëra po shkojnë ashtu siç duhet. Briciapi, sapo të filloni udhëtimin, asgjë dhe askush nuk do të mund t'ju ndalojë më për të arritur aty ku doni. Ndaloni një çast për të vlerësuar progreset që keni arritur. Ujori, nuk ju këshillohen aktivitetet në kolektiv sepse është e rëndësishme të ndjeni se e bëni çdo gjë vetë. Eksperimentoni sa më shumë alternativa të mundshme. Peshqit, shmangni çdo që është i gatshëm të ndërhyjë ambicjet dhe objektivat tuaja. Rrini sa më larg atyre që mund të ngadalësojnë ritmet tuaja.